Sopoti Librazhdit mund ekipin e Natos. Dje në stadiumin e qytetit të Librazhdit në pranitë të shikuesve të shumë të zhvillua një ndeshje futbolli simbolike midis ekipit të Librazhdit, Sopoti dhe ushtarve francezë të Natos. Ekipi francez i Natos mbante një emër mjaft domethënës, Sons Repi, pa pushim. Për sekretarin e klubit Sopoti, Javar Guga, kjo ndeshje simbolike ka rëndësinë vet pasi për Sopotin, kjo mund të quhet ndeshja e parë ndërkombëtare dhe në historinë e futbollit Librazhdas do të kujtohet ashtu si ndeshjet e shprehfes në vitet 30-40. Pas dy javësh në Elbasan, ku janë vendosur dhe trupat franceze të NATO-s, do të zhvillohet takimi i kthimit. Ndeshja e djeshme përfundoi 3-2 në favor të ekipit Librazhdas.